Në Kosovë, kryesia e parlamentit dërgoi për shqyrtim në gjykatën kushtetuese çështjen e ndryshimeve në kushtetutë për ngritjen e gjykatës së posaçme që do të trajtojë pretendimet për krime lufte të ish pjesëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Themelimi i kësaj gjykate është miratuar nga parlamenti i Kosovës në pranverën e vitit kaluar, ndërsa ideja për themelimin e saj pasoi hetimet e pretendimeve të dërguarit të Këshillit të Evropës Dik Marti për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht për fshirjen e disa prej ish-drejtuesve të UÇK-s në krimet e luftës. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Kryesia e Parlamentit të Kosovës dërgoi në gjykatën kushtetuese propozimet për amandamentet kushtetuese që mundsojnë ngritjen e gjykatës së posaçme, e cila do të trajtojë pretendimet për përfshirje të ish-pjesëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës në krime lufte. Kryetari i Parlamentit Kadri Veseli tha të hënën se dërgimi i propozimeve në gjykatën kushtetuese bëhet me qëllim që të sigurohen se të njëjtat janë në përputhje me frymën kushtetuese të vendit. Në prill të vitit kaluar, Parlamenti i Kosovës me 89 vota për miratoi themelimin e gjykatës së posaçme, ndërsa tani po përgatitet infrastruktura kushtetuese ligjore për funksionimin e saj. Si vjet opozita ka pralajmëruar votimin kundër ngritjes së kësaj gjykate, cili e vlerëson edhe sancionuese të sistemit të drejtësisë në Kosovë, por edhe sovranitetit të saj. Gjykata pritet të vendoset në Holandë, ndonse ende nuk ka një marrëveshje për këtë çështje, dhe sa ajo do të drejtohet nga gjykata se prokuror ndërkombëtar. Zoti Veseli tha se ky është një detyrim që Kosova ka marrë mbi vete. Dhe çdo gjë e cila ka të bëjë me drejtën e ushtrisë ndërtare të Kosovës, çdo gjë që ka të bëjë me drejtën e Kosovës si shtet, ne do të procedojmë në mënyrën që asnjë njollë të mos mbetet Republikës Kosovës, qytetarëve të Republikës Kosovës dhe luftës së shenjtë të ushtrisë ndërtare të Kosovës për çlirim. Autoritetet thonë se në rast të dështimit të Kosovës për të përmbushur këtë detyrim do ta çonte këtë çështje në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe kjo do të ishte dëmshme duke pasur parasysh se një pjesë e vendeve që përbëjnë atë këshill nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Qeveria krahas propozimeve për ndryshime kushtetuese miratoi edhe projekt ligjin për mbrojtjen juridike dhe mbështetjen financiare të personave që mund të akuzohen në proceset gjyqësore të kësaj gjykate. Ideja për themelimin e gjykatës së posaçme pasoi hetimet e pretendimeve të të dërguarit të Këshillit të Evropës Dik Marti për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht për fshirjen e disa prej ish-drejtuesve të lartë të ushtrisë lirimtare të Kosovës në krime të luftës. Ish shefi i grupit hetues të Bashkimit Evropian për këtë çështje, prokurori amerikan Clint Williamson, në fund të muajit korrik të vitit 2014, tha se zyrtarët e lartë të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës do të përballen me akuza për krime kundër njerëzimit. Hetimet kishin nxitur reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 1998-99. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.